Testimi për infermierët dhe profesionistët e shkencave mjekësore do të zhvillohet në datën 18 korrik. Pas aplikimeve të kryera në portalin Infermier për Shqipërinë prej 14 qershorit, tashmë aplikantët e përzgjedhur do të kalojnë në fazën e tretë të konkurimit, që është ajo e zhvillimit të testimit me shkrim. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ka shpallur vendet vakante në institucionet shëndetësore publike në Republikën e Shqipërisë, të cilat janë të publikuara në portalin Infermier për Shqipërinë. Gjithë procesi aplikimit për regjistrimet në fazën e parë, që ka qenë ajo e dorëzimit të dosjeve me dokumentacionin përkatës, është kryer online në portal dhe ka përfunduar në datën 25 qershor. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ka njoftuar se për arsye logjistike, testimi i kandidatëve do të shtyhet për në orën 14 të ditës së nesërme, pra në datën 18 korrik. Testimi zhvillohet në godinën e lëndëve paraklinike pas spitalit infektiv tek qendra spitalore universitare Nën Tereza në Tiranë. Për të gjithë kandidatët, nga të gjitha qarqet dhe regjistrimi i tyre fillon në orën 13. Pas testimit, pikët e grumbulluara për secilin kandidat do të shpallen në platformën Infermier për Shqipërinë.al në rubrikën Shpallje dhe fituesi do të lajmërohen më pas për të ndjekur procedurën për punësim, sipas renditjes në listën e shpallur për çdo qark.